Shoqata e të plagosurve civil nga minat kërkon nga qeveria e Kosovës që të bëjë më shumë në aspektin e përkrajës së personave që kanë pësuar nga minat në periudhën e pas luftës. Avni Lubov, si kryetar i kësaj shoqate, thotë se institucionet e Kosovës asnjëherë nuk kanë ndërmarrë asnjë iniciativë për t'i përkrahur këta persona, të cilët sipas tij ndjehen të diskriminuar. Ai u ka bërë apel institucioneve që të ndajnë një fond të veçantë i cili do të shërbente për blerje të protezave për të gjithë ata që kanë humbur gjymtyrët e tyre. Unë e bëj këtu një apel institucioneve tona që projektin që na kanë kërkuar ta financojnë për proteza, se çështja përkraja këtyre personave nuk është për vullnetit të mirë, por është obligim institucional të cilën do të më marrën parasysh me plot përgjegjësi tyne. Nën koloneli Afrim Veseli nga Forca e Sigurisë së Kosovës bëri të ditur se në Kosovë janë 69 zona të afektuara nga minat dhe mjetet e tjera shpërthyese të cilat paraqesin rrezik të madh për qytetarët. Ai ka thënë se deri më tani FSK-ja ka bërë përpjekje të mëdha që përmes ekipit për deminim të pastroj sa më shumë zona dhe se aktualisht pastrimet po kryen në 5 lokacione të cilat janë më të rrezikuara. Kapacitetet që ka FSK-ja do duhet edhe një kohë relativisht e gjatë që përfundimisht vendit të pastrohet nga minat dhe mjetet e pashpërthyer nga lufta e fundit të cilat i kanë vendosur në vende të ndryshme forcat okupatore serbe gjatë gjithë kohës. Forca e Sigurisë së Kosovës e ka të formuar ekipin për deminim, të cilët janë 24 orë në shërbim për të vepruar në rast se dyshohet për ndonjë mjet shpërthyes në Republikën e Kosovës.